Ковша ческа прдигат, аж орламе лим. Ковша чето мдетет мен фет, еле тазан тришлим. Ушел фират из бехта, еле суи кешета, ке шкой си гие, за штрием дуорте вита. Еле ашту чтримем, брапа, те ем бесен. Të ta një jetën e vetë deri sa të vdesin. E mbi ta, najri sin që se mbi. Therin qilin kryqat e minaret e ngurta, profeten dhe shejten në foshjetat shumë gjërta. E mjerimi, mjerfilin djenë të ati. Mjerimi s'ka fatë, por ka vetëm zhejtë. O, drejton! O, ben! Po që shkija, që o bëna? Mirë, ben, si t'ka maj? Ka jenë njës kështu da, ka e kem syra. Ma s'presh, s'presh diqka t'dalë dhe në qytet. Kovë që nuk po t'pengoj, po vi bashkë me ty shkojmë. Jo, jo, nuk pengon, ben. As pak nuk pengon. Qa kibe? Qa je ligë diqka? Qa pëndodhë me ty? Mu s'ka ndodhë diqka, naj, ha? Unë kam vendosur dalë punoj diqka. Pa marë parasysh diqka. Ka dalë, bre, më shugut, më sija vetit zërë, se ti je i rije, ty dhonë zërë, ka dalë, më shugut. Mun është me gabu diqka pa hirë, ja, më shugut. A me ndonë, ben, se ta presë në do kusht ma sjellë kafshatën e gojës? Ka dalë, se si ki punë qa shkeqë, dhe ti, ka dalë, më shugut. O, ben, ti e di se kam babën e smutë. Po, e di. Po është edhe nanën e kom të smutë, motërën e kom të re, duhet t'ja boj qarën. E unë s'kam bukë me hongër benë. O, shoqë, ka dalë se hala kërkush nuk u dekë dhe rësot për bukë, e nuk desas ti. Po, benë, po. E di se ki vështirë me më kuptu, se si jenë likurën timi. Por unë e di se që kem të hjekë. Na, lëbre burë, se si ki punë që ka s'keqë, pa shas zoti, ka dalë. A ki shëshni ti? Ajo në shëshnia për ditë të zeza, për ditë të rona. Ka dalë burë, për shka shoku? Shoku është me të një mu, kur ti ki punë të keqë. Ben pa marë parasysh, duhet diçka të punoj. Nuk po zjedhë ven ku, po vetëm të punoj. Spako të asiguroj bukën, ben. Qëre, po të përëmtoj që ku mu angazhu si kur për trupin tem, krejtë që ka të mëj me bo, ku me bo për ty. Besë që se me ndimu në juvë, do të bëj diçka. E, për shashtu pra. O, bëtë! O, mirë! Ajle, këtë shku të poshtë, Lajle. Po, po. Po, vi me alëmëm e ty. Hajde, ju blikërë. Hajde, o, vaj. Po, ku e, ju zbërë që jo? Valoj, me dollë me shëtit pak, sa njëra. Qitet pak. Po, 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 kene faj. Këtë punoj ju shëtit, dhe. Pash mirë. Jo, për prej zorit e kemi o miqë. Hajde. Prej zorit si ta? Gotë jagën, mu mërzit, mësë mërzit se që e ka qëru zoti bëhët, shëshnija veç për qëto punë, për shka thojnë që kom shok, hajde. Ben, s'po munde me dëru, mo. S'po munde me dëru këtë jetë kështë. Driton, gotë jagën, mu gutë, mësë gutë dhe punë të mësë i merë nga zemre, o, driton, që shë ka qëru zoti që ashtu bëhët, për qa ki shok? Ben, unë kam punë atje, që jemi pra bisedojnë. Ani veqyre, am ki farë shoku ajo. Driton, hec. Miru pashin, Ben. Që jemi? Driton, ngoti, agen. Që jemi? Mu mërzit, mu së mërzit. Që jemi, Ben. Hajde. Unë e qëta shdrypa prej kerit me dritonin. Që aju njës ka qendra është të ardhë, po. Oshë sikur pulla ka pa kry ka ecë, po dil mere, za tetu me to dhe bërë pak lafë. Po, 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 po. Po, bro, në shtina në reglojsh folla me to, komplet punën e kom kry. Qashtu, dil ti mere këta dritonin,
Besim, del merë dritonin, puna është ka shkon mirë, dhe rishtu, hajde mos filozofa ma shumë. Qa është po? Hajde, po po. Ani bre, na dy e kena kry punën tonë, tash mirë është. Hajde tonë, hajde, hajde, hajde me të mirë, hajde qa. Lek. Po po, po po. Na punën tonë e kena kry komplet qyshe na marrë vesh. Po, po lek, edhe kjo kry. Po, po, po krejt, qëri lek. Ani, ngom lek, na punën tonë e këna kry, burë, krejt që ka të këmë thonë, unë e pjallin e këmë majtë dhe jom dalin fjallë. Ta shumet veç edhe qatë zorin tem, qatë punën tem ti me kry, amën. Po burë me shpirët jom zatet. Nesër? O, zëtë shëqyrë, hajde. Hajtë dhe për hajrë, u bo, falmerës shumë, shumë falmerës, Lekë, shumë falmerës. Do më thonë, nesërë në ndalë dhe shumë falmerës. Hajtë dhe me të mira. Dhe gjatë dritonë, thira se ta një babë, po ty të një, pra ndaj kam vendosur që të ndihmoj diçka. Ti të më ndihmosh mua? Normalisht. Nëse ti pranon, po s'pari dhe isha t'pyre se a ke dokumenta të otimit? Jo, nuk kam. Po këtë do t'kujdesi mund, mos ke merak. Po, a dëshiron që t'punosh në dokon jashtë vendit, sepse e ka mundësin që t'i punsoj disa persona, në mes në tyre t'kam zjedhër edhe ty. Po, mjen pak që di, pse më zgjellës bashkë mua? Të zgjolla se të dua shumë, seriozisht për them. Ta njohë edhe babën. Ajo është tim plakur dhe në moshë. Prandaj, pikërisht kjo është arsyeja pse të zgjolla. Zotëri, jam i gatshëm të nisemi. Dhe të punoj çfarë të më ofroni ju. Dëgjoj. Ja, në këtë letër i ketë gjitha të shënuara. Edhe datën, edhe orën e takimit. O kuptuam? Faleminderit, zotëri. Kur si harroj këtë mirë? Ka gjithë të tonë, tani mund të shkoni. Miru pofshë. Miru pofshë. Ben, më takova me dritonin. Çdo gjë është në regullë. Lajmëroje personin e caktuar në Zvicër. A kuptuam? Dakor, i rëkosh. Hoj, grue! Hoj, grue! Po, qka kjo, burë? Qeku jam në kupi, ku dreqin ka me shkuon. Drejtoni ku shkoj? Ku met? Pse va nuk është shumë? Qka vo me ta? Ta është vjen drejtoni, nuk vo në vatë. O, në mëmë, se u kalëva më këtë shtratë të vekës. Ti po më lypet një mu, po mu kush me më një mu bre njeri, a peshe që nuk po moj, e po lypë sy peqorët. Edhe dritoni, dritoni, po qka tu ka te dritoni, nuk ku, këta është vjen dritoni. O, marova, be. O, zhati malë, mërë. Ku shkoj djali? Qka u me? Ku hupi, këmë djali? Oh, marova. Po ma zgjema, o njeri. Aje e burra jo. Jën kon kona, ma të shtira e kon ma i fort. Po, jën kon. Po kur po më kujtuat hashme, zemër po më dhamë. Ta shë shohë, shka dhe me thonë, vlau me që dorë nda i vlauet për një copë tokë, për një meqë. Oho, pa shko një jetë gjithmonë të rrujt për i hashë një bërë. Unë po shkoj e djali për njëtët
Ho, e ona shumë potutna. E men në kry nuk i kam. Po në metet shpija vetë. Po në mamë dhe herqona bre, e leja të kopolla. Ti shekon 20 vjetë ma i ri, qka kishe bote, ha? Ti shekon 20 vjetë ma i ri, mryshe kishe folte. Po shkotash, hajt. Mirë ditë bizim, po në ullëm. Si jene? A jene mirë? Mirë fanderit. Dëgjoni. Këtë person duhet që të ma regulloni sa me parë. Duhet që të otoj me datën 13, dite premte. Ashtu i kam premtuar. Quhet, dritën. Jo, besim, jo. Që të mundet. Nuk shënë ato punë si me dënë ti, besim. Shërete, Hakip, gjitha t'i Lelianash. Këtë njeri duha që të ma regulloni me njerë. A u kuptua? Në regull. Nuk është në regull, por po e bëjnë të pa drejtë. Jash ligjit, besim. A mos është hera parë që ju bëni punë pa ligjshme, a? Hajde djani jam, ku ishe? Mirë dita, no. Qka u vënove? Mirë dita, zemër. Isha me do shokë në qytet. U takuam ati. Të rego se diçka nuk po mdokesh mija, po mdokesh i lodhur, i mërzitur. Jo, no, nuk kam asgjë. Jam lodhur pak dhe thash, qkoj të pushoj nam pak. U lë e të regom se nuk i qare pa më të regu. Para se me të kalzu, do me pyjt nam diçka. Pse ojë nëmë baba s'ka folë asë njëherë për jetën e vetë? Pse në nuk ka punu baba që ne t'kemi pasu një si tjertë? Këtë duhet t'a di nëmë, vetëm këtë. Hajtë zemra e me le babën e nënën se e ki jetën për para, po kalëzëm qka kete. Hajtë, kalëzëm. Po t'kalëzëj nëmë. Unë me dëshokjëm t'aku dhe kemi vendosë që me shku dikun me punu. Se nuk po e të otë nëmë kështu. Të harroje. Nënë, e di se keq është por... Nuk po du mja shtri dorën as kujt për një kafshat buk. E këndej non, nuk po kam pare me ble babës i lache. Nuk mundem kështu me jetu non. Nuk jetu atë kështu. O, të kam vetë mindjallë, qka bëjo në pa ty? Non, e di se fështirësht, por kam vendos non. Vetëm po apres lajmin nga shokët dhe të nisemi. Hajde ty më brenda, mos në ndëgjojnë ko i shia se qka po flasi këtu. Por nuk du me të pa lotin në sinë. Mos qaj. Lën, që ka ndodhë? Asgjë s'ka ndodhë. Hinë mërenda. Asgjë, më zemër, asgjë. Qytet, s'po di me u këthër shpi. Pili bila asë si po kalëzën se ku po shkon. Ma bë një kafe motër, se kemi më lip dhe s'kemi më gjithë ma. Po, vala, po, se ti e bëbun me ta bu motër një kafe. Mos bënd një gare motër. Jam lodhë dhe duhet po shoj pak. Po, po. Do të po shoj këza gare, sa shlodhë shumë. Bob, për më ka një pasën njeri duhet me përnuva. Se nuk e di unë këtha, e ti vë dhe në mësue. E mësën pulla vojnë, a voja pullin. Briton, djallë jam të ashti dhe rritë, e nuk më qefë shumë të argosh me shtia.
Edhe kur largosh, do të kesh kujdes se ka njerëz nuk të donë të mirë në djalja. Dhe kujtëm shemba. Kur kujt kesh nuk i kam bëhë, për të mirën e kësaj shtëpi. Jëtë në shefësh, djalja, jo. Por do të kesh kujdes nga hasmi maqën. Ai nuk harën kur. Ai të pretë atë ku të dha mas shumë ti. Ai nuk ka hisë më shirë. O, po, kanë kalu ato kohrat e hasmëve, ato kohrat e palavrave, tjetër kohë ka ardhë, o, po, tjetër kohë ka ardhë. Ka kalu baba e kohë kërë një vraj u vlau me vlau. Po, si një më është kjo. Rujo edhe banu i ditën. Për me koni ditën, po, duhet më shkullu. Për me koni pasën, po, duhet me punu. Ma, bërë mamë, e shko të shflejnë. Jem su t'i vetëm bolë, bolë. Nuk përshë se qëva gjindje kemi arë bolë. E shëtë, e shumë. Qëka në mamë? Unë e mësë mamë. Bolë. Vetëm t'i shnosh. Vetëm t'i shnosh u krej do t'bëhet mirë, bolë. Vetëm t'i shnosh. Po shkoj. Po shkoj. Nuk rrinë, po shkoj. Babën. Po shkoj. Hazat. Hazat që farën brekeq. Oh. Mirë ditë, da në zjatrit. O, mirë ditë. Seni, ajni mirë. Mirë. Përnderit, shumë mirë. Seni, të zjatrit. Mirë, përnderit, mirë. Jo që shini, ajni mirë. Mirë, fande, mirë. Të zjatrit, Dritoni, a është këtu? Dritoni, vesh sa dulë për i shpijes, po nuk vonohet, vjen. Të zjatrit, a bon të apresim Dritonin? Po gjithësësi, hajde hymë branda. Zamra, po më diqët për dritu. Jo, bre, të zja dritë më së mërzitë, se na jem këto, na kem e u kujdes për ti. Ju posë, nona, valin dirit. Hajde shkët. Ojno! Ojno! Qa u bo, dritën? Azje, nana, azje. Azje, e dhe nana. Ah, kopili drejtë që që më ke bote. Non, po du me qëni me kesh pak se po mërzitesh. Po jo, moj zemër, jo më ke bo burë, po nona nuk mërzitet. Non, po thëmë diçka. Po nisem për Zvicër, non. Po që farë Zvicër, hajde në bukë, hajde. Po, po, non. Për Zvicër, po nisem. Mirdita, shok. Pas keni orda, ha? Po ku jo dritom, që so keni orda më të përcilat të si e kërka. Pas keni marrë vesh me njëherë, a? E, marrë dritonë, po të edin që na i marrë me vesh krejta të rejër? Kështu dhe po kërë. Dërë për i shpije, nuk dhe në kur këthet. Po këta ka në arë për ty dhe për mu. Po pëshë marrë birë, nuk më ke ka këzue. Që po dhe më shkuë jashtë. Po po, unë ka marrë më herët. Por nonëm kështë e bo me hongër, e hongër e tjetër dhomë. E, bolë kjo unë pëjdurve të nonës. Po ta shabonë kërë qëkojsh atje se? Atje vetit ja bëqarën. Vetit ja bëqarën. Por, ka arë kohë me shku, duhet me darë. Në regullë të rritonë na, po të presim në ba. Të kohëm jetë. Bolë. Ka arkua me shku.
po. Ma bon halal, bon. E mos mërzit. Halal. Mos mërzit. Un po' di olio. Ne jemi të rëturisti që të erë, ba të pulë dishkoj, që dërtoni da prumë. Shumë të ndaj. Rëgëmbaru që të gjove. Pa ndëri shumë, mirë poshë. Rëgëmbaru, rëgëmbaru. Në të shkëm. Në të gjë. Shkëm, në se gjote. Në shoqë. Po shkëm pinë në kafën. Në të rëshëm mund si në të gëmë në banesë, në shëtë se në në rëskëtë. Te e po me gëshuar në kafën. E po drejtë e në ato është e gotë, në shëtë. Po, në mjodo shumë dhe pa të qëtë në shkumë e këshu pak. Ka të mojnë e njësë. Shkoj. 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 Lek, dhe t'jafrim, bisedëm që e zhvilluam ma herët, veç me bisedë ka kryu. Ju e dini se na e kemi njerëzit tuaj. Ta njerës, veç janë tuaj, veç kjo punë, u bitisë. Falemderit, bos, për përkë këndës, si gjithë morë. Ju tjertë, a, dini pëse ju kam thirë, e? Po, bos, po, po në mërë me një për që në ke thirë. Agim, jo po më mërë me një, po du t'jeni shumë të sigurët. Dritonin, e duat e vdekur. Unë sa për e shofë, i pas ka orë taksiratu dikujtë. Bos, ti vetë që legojen, ne punën e krymë me njëherë. Që legojen? Gojen ta në kohën e kam qelë. Por ju, nuk di, apo në kuptoni? Nesë është fjallë të ndonjë vrasje, ku gjuj unë e roki ku të dua. Bos, për ti e kalë mi krejtë. E ku e vandamra, valabash e për me gjujtë. Mos bëna e gore, se bosi në ka thirë për dishka. Njatë mo! S'ka problem, ka problem.
Problemin du me qenë minjerë. Mundet apo jo, ku doni dritonin, të ma gjeni e du të vdekur. U babas. Në regullë. Në regullë. Bos, për shka këtë volë? Shpende. Kam luajtur loto dhe për që di nuk di pëse në vend të 6 numrave me erdhen 6 plumba. Dhe ja një plumbë. Mere, për dritonin është. Bos, dritonin në kam dorë. Dhe jam të e për cijen. Këtë venet e di se ku jene dhe ku shkon. Bos, me ka tregu neve shpende. Dhe du t'a gjendë dritonin dhe du t'a kryim këtë punë së shpeti. Bos, mere këtë punë të kryime. E po mirë, atëherë, për cilën ju dritonin? Unë kam një shok nga Spania e cilë do të vijaj tash. Ai do t'jetë kroj djati jytë. Dhe do t'im nëbëj shumë në këtë problem. Herën tjetër, kur të vini, planit do t'jetë i kryer. Rajko, bas. Rajko. Po, i mirë. Zdi i qetë. Mëri njetë serios këto. Po, shpes dhe mund më beqen këj vend. Êshtë vend shumë serios. Po, pse bashkë këtu? Shopo vetoj artë shpres për pëlqen këtu. Artë, qëfar të keqe ka? Për pëlqen shpresës? Jo, jo, vetëm thash pse. Zdi, nuk di. Po, pëlqen vesho qëtë mirë, alë vendit do këtë i mirë. Ani dhe ani. Rëtësimi të nëmët, vasetën zikën. Po, shqiptare, më noni? Mua më asil një kafe. Për ju, zoni? Edhe mua një kafe. Mua një qaj. Për mua një atë modës. Me njëherë. Falim. O, dritar! Mu se jepë vlo! Ka dhe dole se! Krejt kryje. O, dritar, një e kopër për dhili, më së ngut ka shumë, së kryje në t'ju punë. E, mërë bekim, unë jam su kështë të punaj në shpi. Zdi ma kadar me punu, kërësore që këmbar në punu këtë. Po vërë vla, po ti më dhimë është me thonë drejten, se nuk po kemi kohë për shë edhe vetë, të punu në shtres. Ma mirë vla, dhe minimi, se ti petin, ke për asikë. Po të pikë punë të mija i herë, të një një bërë një problem. Po mirë, në rejë vërë, dhjë unë e mësa, edhe një një bëjë. Ajë se, një më rrasë. Luan. Udroni, shef. Cire dhe tonë se më duhet pak? Me njerë. Dhe tonë, përdo shefi. Udroni, shef. Merita, shef. Merita, sëra dhe mirë. Mirë, mirë. Që të edhe shka shef? Unë tonë më vjen keq, po sot është dita e fundit. Për shka shef? Nuk ka punë, po ti mos u mërzit. Vitom. Më falë shef. A je dhe që ka tu i këshirë? Jo, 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 shef. Po i mbillim se nuk ka punë, vitom. Po ti mos u mërzit. Punë në kje të sigurët. Në esë vim të shpendit të me edhe shkon të tërkun në punë. Shpendit? Po. Në regullë, shef. Diton, unë shkoj se kam edhe do punë tje. Po, shef, të falemderoj që më ke pritë këto dhe ma ke mundësu të punoj të te. Së ka problem. Në regullë, shef. Në regullë, shef. Diton e mirë, shef. E, dritor. O, shef, herë dhe ta. Shkoj, shef, ja. Shkoj, shkoj. A, më se du të shkoj. Se du më po do ligje, do regula po ndroj ke këtu në restorante. Qo ligje, ma kështë vërre? Ligje. Edhe atje kësh shkrujt me një letër. Kishtë se, në fund të mujt, po e mbyllë në kënjë kënjë. Po, nuk është problema ajo për neve. Për puna,
E problem nuk është për mua, për ty, se për këta është shumë problem i madh. Alo, është... Bekim, asë për mua nuk do tjetë problem. Pse jo? Se shefim dhe qysh nesër mi a fillu punës, me një punë tre. Po, atë për herë. Po, a dini me këndë? Jo, neve, të ka të regu kur posh? Me shpendën. Me shpendën? Po. Shumë mirë, pro. Po, nuk ka këtu kur gjotë keqe, kështu që më merë me një. Nuk prish punë kjo. Shok, po... Nuk e di. E di më si mësu me ne, nuk ka dertë shumë. A tje janë isë njëftën shok të rije. Po, nuk e besoj, nuk e shok të sene probleme. Shumë falënderit. Në të vërtetë që keni gjemë të mirë. Po, ju pëlluni këtu, a? Po, shumë. Po, shumë. A ke familje? Familje? Familje në kam atje poshtë. Këtu jam 5 vetë. A keni bapë? Po, kam edhe bapë. Po? Po, po shpendë jam. A të regoj afrimi? Ua? Edhe po mirë tash. Tash e kemë dorë. Po, kërë kjo punë. Tash e kemë ofrë të. Mirë, po. Tonë njerë. Më falni. Unë duha të shkoj se kam e shku më punë tash. Edhe... Bise dumna dhe nejtën bashkë, lojtën bashkë që ja pa ta dhonë fjallën që do të akomi prapë. Apo më falë që dumna me shku? Dritan, më falë, harrova me vetë. A ki motra, vla? Po, Ilir. Motër kam, vla nuk kam. Babën, nonën edhe motërën e kom lona atje. Për mas shumë ti që merë mali merë për motërën tim. Sepse e kam lonë të vetë. Dhe... Ja ku jam bajnë fotografin. Shumë ka marrë mali për motrën tim. Po shpresoj se do shkoj së shpejtë dhe do të shmali me dhomë me motrën tim. Ja, shikoj. Po duka si ti? Po, për njojnë pak. Duke si unë për atë e dua dhe shumë. Këtë kom kujtimin e vetëm që jam bajnë gjithër me veti. Ka shkoj. Sepse... E duha me zemë. Por, ju luni, vazhdoni ëndrët e juaja dhe shkollohuni. Shkollohuni dhe bënë të zotë vetë vetës. Unë shkova. Miru pafshë. Bëhet mirë, dritan. Pa tjetër ka më bo mirë. Po shpresa po, do të bëhet mirë. O, dritan, a je i martum apo i fejum? Nuk i kam pas ato kushte unë që të fejohem, të martohem, ose të kem të dashur. Kam pas tjera halle. Kam vujt për kafshatën e gojës. Vetëm që asiguroj ushqimin prindëve. Po, shpresoj prapë se do të bëhet mirë. Prej përës ditë që të kom pa, më ke hinë zemër. Po, shpresa. Edhe të kun ashtu ka ndodhë. Je një vajzë shumë e shkëllqyshme. Shumë e bukur. Të dhimë se njerëzit e varfër, njerëzit që vuajnë. Me të vërtet je një bukuroshë. Dritan, ka orët koha me të thonë se unë nuk mëj me jetu pa ty. Po shpresë. Edhe unë mendoj ashtu. Se të kundë është duke ndohë diçka që tanë ditën, tanë atën mendoj për ty. Rrim me ty, qëndroj me ty, jam i gëzuar, se... Se qka, dritan? Shumë ka marrë mali për nanën, për babën,
por motrën që kam lënë vetëm në shtëpi. Driton, mos tani, për sotit unë ki mua. Edhe unë taj e besën që gjerë në dekje kam e qenë me ty, sepse ti e ajo vetëm e këtu. Ato janë shokët në gush, Lek. Shpendi? Apo dhja informacione? Shpendi është i janë, më së mërzit për ta. A frem gjithë shysh. A manetin në ndot me kry. Gjithë shysh të me marrë hak. Nuk jam i setun. Nuk kam gjurëm se, nuk moj. Do të me kry a manetin, a frem. Gjithësysh, sot do letë përshoj? Te din, Gjep, zhë që do të thëmë. U shpresa, shka pu bënë? Që e dola pak me hitë, alë nga kemi nevoj për shëtitja. Shpresa, ti me tuket se vlo në tim për manguca. Pa vinton, ti s'ki vlo? Spedena, dritoni. Dritoni, po dritoni një akum. Nisë me dash dritonin. Po, edhe une e du dritonin, se e ku mbo vla. E bashkë miri lirë, dritoni janë shumë gjalli qetë. Alë tje vëdogë shumë gjalli mirë. Hajde, se pa to me shku të aja, po vjen. Jo, shpresa, ku doni me martu me dritonin jo? Si për shokë dhe frejt kam martuon. Une në shkollë kam su që martesi është gjeja ma shenjt në jetë. Po, ashtu është më kokovër martes. Shumë kom tjef, me ju pas e pashko me dritonin. Pileja hek pak mërzin. Hajta po vini se ti dritonin ato shkuen. Jo, jo, takohemi ma von. Ska bo? Ska kënë banes këto, Bekema? Ska bo mërë? Po e presim të deshta këtheja që thesh, me siguri ka dojt një konin në shëtit. Po ma ta presim me pak, se ska ku më shku. Edhe kohën e fund të shumë një e mërzit më bo. Po be, e vërtet është, Bekema. A gjore dhe në fund të shka nuk është të më dokë mija. A ke po, rrëndesh më mendime, nuk di qka bon, zdi vlo, nuk e di. Rëdhëri. Po du më tonë dishka, po nuk jam bash i sigurët. Fol Begim, që ka ndovë lovë jam? Se me thonë drejten, kohën e fundit edhe ti nuk je i qitë, ashtu si tjera herë. Që ka ndovë lovë jam? Që i kam vrejt do njerës në punës, do ftyra pa e të njërë. Njerës? I kam vrejt në punës, e më doket, ma merë menjen, tërë nuk jam bash i sigurë, vetëm doket se po për cilën drejtojnë. Po nuk jam ashtë... Po jo be, si po e tindi se po e për cilën drejtojnë. Pa është gjalli urë, gjalli mirë. Ajë nuk ka të bo me kur qonë, me bëdo njerës që janë në kështo, që ka po pëthu atë. Ja, nuk, se ti. E vërtet është njëri mirë, po dhe i ditë jem konë të banesë atina, e njojtit njerës, e në konë se e konë të përpara banesinë, se e në konë të veni punës, njojtit njerës. Mundet jetë edhe kjo, po prapë nuk ma merë menja se jenë të përqetë të rizurë. Qërë? Që nga këkiri? Qëta njëzë në konë hëndë të veni punës edhe për para banes tina. Dikem, këtu me të vërtet ka diqka. Ne duhet kodesëm i shumë për drejtonë. Qërë, unë e kam i shok. Nuk kam të regu moti këtë punë, vëtëm e kam i shok temin. Ashtë policist, detektiv. Po? E do t'i dhamë mirë pa tjetër për këtë punë, dhe të angazhojë. Atëherë shkothuj,
Qka po pritë, Bekim? Shko të akome atë edhe të regoja vrasin se qysh të e kështë. Se nuk këto... Po qëtë sa? Nuk është puna mirë dhe që. Ishë, që se po vinë në drejtë unë, ti kalëgjoj me drejtë unë. Po mirë, në regu. Që e të gotë marë ujë banesën, jo marë. Jo banesën, do po erdo në të vizitu pak, kështu që... Tham hajtë. E, i mirë. Që edhe unë kesh me ble do cigare, po u takova ma të fëmion. Me i lirin. Lumë baba që e ka atë fëmion. Po, po, në drejtë. Po jo? Që? Dojnë pak me Bekimin. Tham, kështu, ndështë e jenë banes me orë, më të morë me donë më shëtit pak. Për të mirë që këmë i boni, shumë falimderit, kur asë njërë sërëj. Prej ditës parë që këmë ardhë, kini përkra dhe kini ndimu. Lëthan, ne të kemi shok, e jo vetëm fjallë. Gjithë një, jemi konë dhe dëmë besim shok. A është ashtu, Bekim? Ashtu, ashtu. Uvo të më gjitha, Bekim. Si. Mirë farmer, ju si jeni? Që? Përdo një vëllë. Po mirë, Bekim, qëfar punët punit e unë? Unë kam një rast, kërë është një shumë urgent. E për këtë punë, li për më taku me ty. Okej. Okay. Se kam një shokë, se që lëquat drejton. E mu për më dogo si për përcelin. Aha. Se njërës. Po nuk jemi sigurët, jem vetëm i dëshimit jem. A ke ndonjë informacion për ato njerëz që të përcjellin apo nuk jam bashkë i sigurt. Vetëm i kam vrejt vet, si për para banes, si në punë. Qashtu? E është, kjo është njerë i shkret. Në e fotografit qopët, a ke apo në e... Kret i kam punë me veti, apo ki këtu në fotografin, ki adresën kret i ki letat e tina. E shumë një. E kishë në të shia se... Mirë është tim të punë. Bekim, dhe gjo, unë e tash me njerë po e njësi punë, edhe për gjithë rast, ne dhe t'jemi në kontakt. Kaufen diese Kollegen? Ja, cool. Nur hier. Okay. Ja, danke schön. Okay. Danke schön. Grüezi miteinander. Grüezi wohl. Wie kann ich Ihnen weiterhelfen? Ja, wir sucht zwei Karte. Leica Mobile. Leica Mobile? Ja. Sicher. Ja. Letzte Woche war 10 Franken, 5 Franken, 20 Franken. Und gut, ja, zweimal 10 Franken. Welches Land telefonieren Sie denn? Von Kosovo. Kosovo? Ja. Eine Sekunde, ich habe einen Mitarbeiter. Ja, genau. Afrin! Kannst du mal mitkommen? Land zu heute. Hallo. Me dita shqiptar që ngeni? Po, ju. Me dita. Afrini. Po, me një shqiptar. Si, ja, ja. Afrini. Na dojmë dy kartela, për me fol atjetë na me fol Malir. Cilët jom dhe na tragoni si shkojnë dhe më thonë kjo punë? Për të një do me thonë Kosovë. Po, Kosovë. Kosovë. Për shembo i ki konçtimit. Po. Kosovën i ki telefon shpijes i ki 9-30 minutin. Mobil i ki 24. A për në Zvizër i ki lajka me lajka i ki... Falas, pa pare. Falas, o? Po, për shembo ti edhe shoqe jote, me mordi karta, kur fullin dërmjet e kini falas. Do me thamë veç, kur të asil njës pare i herë, e kini 5 metra aufshat gëbyre. E për ndryshe e kini falas.
running, was flipping your money, was out on the streets with all of your peeps, was willing to wait, but give me a break, I didn't take and being at the nerve to walk around like everything straight, even had another f***ed up in my car, and while I was at the studio with Capo and Tor, I'm on top, please know your story, don't expect me, cause it's dead, sit back and take it while you disrespect me, say okay, I mean you even had the nerve to bring her to my house, in my bed, on my couch, had a Dedan, nereden beden me vizitu u Paglovia? E dishtën se ta shë kryin punën, që që tham me shokë të trim të dikshën me mini kafe. Qka me punë? Me kështë si përgallon të punë dhe. Ani, si për të ofën? Mirë me shokë mirë. Stres ka. Shko. Edhe shepët ka një qyri më rëllë. Si s'ki qka i ma. Dhe një kështë së përën e rëllë. Por po përën e vojë bëjë një vojë. A kështë të duqë, ne e mi shokë, ti e tënë, se që atje i të kodë, këtë në shpirë. Që që e pon milion vetë, me ndimu, fa të kështë. Në më po të përde. Lekë. Unë prej Spanjës erdha vetëm për ty. Ku është problemi? Po pra, kolegë. Kjo është zhuni. Për të cilë nuk kam thënë. Në Spanjë njifët si Shqiponja. Pa, pa, buri të koka. Lekë, shoku i ta ka vratë një? Para mendone, fabrika e plumbave ka dekoruar me medalje. Sepse asë një plumbë nuk i ka shkuar hoqit. Para tri ditësh, kisha në rast tjilë. Lek, sa të trinë këtu u shoku jëtë? Eh, kjo do të rritë dhej sa dritonit e gjallë. Lek, që sot dritoni është i vdekur. Të falinderit, John. E kam ditur se të kam shok. Bashkem, kjo është dretoni. Me njërë. Kjo është shpendi. Me njërë. Punojmë zbashkë, kam shokë të punës. Dretoni, shpend. Kjo është bashkimi. Banojmë afer atë, unë banojë atë. Serio, a e një mirë, së po ka bashkimi, me punë. Mi e shtë, po galim, shtë me familje, kejtë dha. Dhe që shi, po mi me tha një fartulli. Po gullu dhe shë. Po ka pak, gjeneri. Jo, serio, a e një mirë. Mirë bashkë, mirë. Gullu dhe shë. Familje, se kene. E, familje, edhe ata besoj që i mirje. Zumër se dhe tani. Dhe se bëhet mirë. Po, vëdër, po. Bardil nuk të mërmenja se sa jo mërzit për familjen atë. Menzi s'po presë më këthy. Te e din, kam lonë. Babën vetë të smutë, nonu. Motërën e kam lonë tre. Menzis për presë bërdin marë pushime dhe me shku mi pak. Dritan, edhe dimullë e kanë me e tiri pushime. Asa ne shku mi zë bashku. Edhe, kemi më knaqim. Në shku këtë dritoni, ha? Që përre veç me tonë? Ku është dritoni? Nuk e di. Shush, nuk e di, ti veç me ta përrejnë. Ku në është kallë të? Shumë, të njerët që të nejtë me tonë. Këtë në tokë të qesë, kur më shumë onë? Anite, i ku më qërë.
O shpesa, a jemi si e? Si e, a jemi arde. O shpesa, a jemi që sa s'këm po. Shpesa ka për shumë së? Që unë e kam një tërmenderi me një vend. Që shto, jo? Më thash dalë në malë pak, qëtësohëm pak. Ta i rosëm. E ti? Unë e qëkoj me lujtë futbol, pëse kam trening. Po, a po vini me neve, po vini me. Jo, jo, unë e kom e kry shpeqat punë edhe... Shimi ma vonë. Miro pofshë. Shimi pra ma vonë. Tung jetë. Tung? Tung ardi. Tung ardi? Tung shpesë. Ardi me lujtë mirë futbol, a? Ustan dje, ka me kallë krejtë. Bravo, bravo. Dritan! Të du shumë. Nëse më njerë, të fabrika të rosë, po, të molli të. Më njerë! Dritan! Pa thë ku ka shku gjenjere? Që di ma asune, të nga se ke morë këtu këtu, këtu këna gjithë. Në shpia kontrajet. A shku nësa me nëj femë? Qëra femëne? Kua po veti me femëna, vlo? Femëna. Nësa një tete kom po me femëna. E tani qëka po pëse ke po me femëna? E po të femëna, lepo shpes në zote li... O bekem, a din qëka? O shkon mirë me shku që tash në shpe, në pushu, taku me nesër me drejtonin. Në shashtu, o shkon shimi nesër. Në regu? Ikim, bro. Ha, dhe eqë. Hajde. Shkojmë mirë me dalë, më shëti të bashko, nuk e ditë se... A ja ma shërë shëti me të shkojmë shpetë, se ja me lëllë dhe shkojmë për shkojmë pa. Mirë e kjo, shkojmë, shkojmë mirë. Ju shkojni se unë kam punë të i tërkonë me shku. Shë punë shkë, këtë më shku? Kam do të punë të mija. O? Mirë pra në rajvo. A punë, shijem. Kalev shmirë. Ajo, kalev shmirë, e të shijem. Orta, aso kishë i Fedritoni ta? Po, kjo është. A të shkojmë? Shkojmë. Shkojmë. Mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Mirëmbrëma, urdani. Me falni. Urdani, ullë. A bënë të qka me të pytë? Po, pse jo. Ju jeni shefi Dritonit, apo? Po, kam qenë shefi Dritonit, po. A keni qenë? Po. Do me thonë ju keni qenë shefi Dritonit. Dritoni mos punën këtu, a? Jo. Pse?
Pa, që dim ku o ditoni, që dim gjo për tonë. A, nuk e dini? Jo, jo. Nuk keni ku farë informate për dritoni? Absolutikisht nuk kemi informate. A dhe pse ka punu këto, nuk e dini ku ashtë? Jo, së dim gjo për to. Zini asë gjë? Jo, për mytë. Në regull. Nuk keni morë kur farë informata? Absolutikisht. Presa, shpresa. Hajde shkojnë. Po, të kemë. Fol. Në asë njerë nuk jemi konte dritor afrimi. Me shkuna atje me pyytë. Pisa nuk e kon kejsis. Se... Ata punëtor, të kujtohen? Po, po, mirë fort. Që kanë punu të aj. I kish largu prej punë. I kish mor do tjerë. Mirë po, edhe ato i kish largu prej punë. E qështë ashtu? Nuk e di heq. Mirë po, i shkon mirë, unë me shku të aj. Edhe me pyytë për ata punëtor, që të marë faktikisht informacione për dritonin. Bisa e konë mje fort. E po mje, pra, Bekim? Ti shko me një erë? Po, unë po shkoj. Mje po, edhe ti, të kishe kujdes atje. Kim kujdes të ditë, shokem. Ashtu, ashtu. Horve, unë e shkoj ka... Në regull, i kem pra, shime ma vonë. Shime ma vonë, a? Nese, në regull, tungë kem. Tungë, tungë erë. Mirëdita, drejtore. O, mirëdita, verdit. Mirëdita. Erda, që pjesë di qka, drejtore? Urdoni e uli. Jo, falim deret, nuk kam kohë në ullë. Por edhe mi e pyet për disa punëtorë. Po, urdoni. Që kanë punuar më heret të kjo. Po. Dhe tashmo nuk janë duke orë në punë. Ku janë? Mos i ke që dikun tjetër me punu. Si the? Thash, erda që pjesë për disa punëtorë. Që kanë përduar më herët këto të kjo firë dhe tashmo nuk janë duke orë në punë. Ku janë? Mos i ke dërgu dikon tjetër me punë. Kush i ka dërguar që të kundë me punu? Jo, vetëm thash. Po, për dritonin. Keni informata ju? Ku është ai njeri? Nuk është të mundur kjo! Po, po. Është e mundër, por a dini drejtor se familja ti është ende në ankth dhe nuk din gjë, për të vetë min gjallë që e kanë drejtor. Toni, nuk mi intereson për këtë punë, jash! Në rego. Jash! Mirë pofshim, drejtor. Jash, tu thash. Eci. Qish mja bo, Bekim? Jesve. Qka me jo thonë? Shuk, pushimi për në afrohet. Shuk, pushimi, me. Pushimi. Gati, në ardhën ditë me shku në shpitone. Në qish me shku në padritone. Ku shkudzën mi kalzua se nonë e të shkrit, për djallin e vetë. Aje, shkrita e pre djallin. Po, shpend, nuk është e lejt, mi thonë amë se ti dishka të keqe për dritonë. Pili mas potit e këshëm gjithë ku formën e ti. Bekim shruj, mos u gotë. Shka mos u gotë? Kena me gjithë. Pas ato nuk e ke. Dhe mja që u bile më të shmonë me ta. Bardhën, qka po bojmë tash? Duhet me jabon dyqysh, blertë. Dhe ta gjej. Po, shpend, qka është e letër të ndorë që ka ke? Po, be Bardhën. Kisha letër për dritonin. Për dritonin? Po, po. Mos e kishë dërguar familja vetë. Pas po këtë dhe jasë me hapë. Qele, tash, qele. Shka ka prejtë? Këshirëm, shka ka në shru. Jo, nuk banë. Letër është e huja. Pse mos me hapë? Ma jetë mu të lezoj. Birë i nënës. Nënën e la duke vajtua. Duk e gridh fëtyrë. Shkove. Shkove. E na ktheve shpini. As të mërë mollë për nënën. Për babajnë tënë. Që lotës përshojnë as pak. Për motrën. Që digje si qëri.
Të lutëm bire nëndës, heja. Ose të pak thënë, na trego. A jam mirë me shëndet. Se na do gjimolli për ti. Kujto e se në na të ka rritur. Në varë fritë modhe. Vetëm se vetëm për të plëcuar kushtet ti. Të lutëm, lemro, sa më shpet. Se babi jëtë është shumë i semuar. Edhe nuk po i delë shpyrëtë të poti. Të lutëm, lemro birë i nënës. Lemro. Nëna e shkret. Enda me ndonë se gjoni ti është këto. Po nuk e din e shkreta. Se që ka ndodhur me atë. Po me ju thonë drejtën. As në vetë. Nuk jam ka e di. Se që ka ndodhur. Por unë kam vendos. Që ta në punën. Dua shkoj të kërkoj shokun tem. Unë po shkoj. Se me me ty. Ka do, ullu. Ullu, ja. E që, sa ku së lërnu, ti është i gjollë, sigurisht është lërnu. Vetëm pa tjetër, do të gjollë ma të gjollë a vdej, pa tjetër. Do me lypë, të me gjithë, pa tjetër. Po, Bekim, po. Qashtu është? E shkreta, nëmë, shkreta. Lërta, para me në jetë ishë, në venin e saj. Qa kishë po? Lutë, më smithuaj e të vjallë. Blertë. Moskoj se me të fajt me nuk bërë të gjë. Shuk. Na një sen do të me bërë. Letrën që e kena murë, do të me e këthuja si nëmë. Që në lopë së ndurë e ka. Jo shpend, jo! Po që ka na duhet lopë që shpend? Na duhet, por me shkru letrën. Po duhet me këshirë mja po shkrimin dhe ridikot njejtë. Se për ndryshë nuk nga ban punë me. Të lëmëtojmë këtë ndhëmë më skonaj letër që ka shkru drejtoni. Po e kom gjithë veç këtë letër. Po po, shkrimin drejtoni të kokë. Po s'ka shkruar një poezi. Pse u gëzova? Pse irdi? Pse i prita? Pse shkova? Pse? Shuk, na nuk im ku me analizu shumë sene të. Po e morim letrën edhe e shkrujmë. Po ma ti mu blirë letrën. Shpend, po ti a je shmendur, po ti nuk je i rime bo këty gjona. Shpend, nuk ban mi shkrujt letrën e mën të huaj. Shka tho shpend? Si tho dhe jërë? Edhe po pyta. Po asë bëshesh atë me po, a? Thash se nuk ban me shkrujt letër në emën tuaj, edhe mos ga boni me shkrujt letër. Mirë po, atër, shka dhe me bo? Nuk ka nevoj shumë të mendoj, mi Bekim. Se mjaftë kohë ka kalu duke mendoj. Po duhet të shkojmë. Unë po shkojmë me njerë. Po marrë dhe po shkoj? Shkoj. Në në doshur. Mirë ditë në keni? Mirë. Keni një letër nga birë juaj, Dritoni. Nga Dritoni? A gjallë që nga? O, faleminderit shumë. Miro pafshim. Faleminderit që ma gëzove zemrën e shpirtin, sot. Oj, Lule. Lule. Oj, Lule. Falë. Oj, Lule. Në ka orë letër nga Dritoni, qika ja. Ule, lezama. Ama ta lezoj. Oh. E dashura nën, nuk jam lajmëruar që sa ku, por nuk kam pasur mundësi, sepse jam duke punuar shumë. Por një ditë do t'ju thiri në telefon, dhe të bisedoj me të gjithë. Me shëndet jam shumë mirë,
dhe mos u boni me rak për mua. Ju donë shumë djali juaj, Tritumi. O, zemra nanës, o, sa u gëzova, që për janë digjej fjallë që shko ka mirsh në shëratë, o, zemra nanës. Nën, diçka nuk është në regu. Pse, nën? Kjo letër nuk është e Dritonit. Qysh nuk është e Dritonit? Unë ja njohë shkrimin e Dritonit. Ki nuk është shkrimi i vllau tem. Oh, kuku për neve që në paska gjithë e mjera, unë e mjera. Oh, e mjera, unë e mjera për djolin tem e për neve. Nën, ti pa djallë dhe unë pa vëlla. Dhe ashtë zoti vetëm të jetë gjallë, e nuk ka ndodhë ashtu si mendojmë ne. O, moj zemër, moj zemër. Ashtu si filloj dhe do të mbara jetë, jo. Do të kthehet, nën, se Dritoni nuk është një djallë që shkon në rrugë të këqija. O, e mjerë, o, mjerët në të mjerë. O, të mjerët, në të mjerët. Jem, rruje vetën, si po me rrugë gjotë, e shqipë që po shkoj me e që e Dritonit. Bunu e fort, nën, dhe besën po ta japë, se nuk thehen pa Dritonin, po mu si kalzo babës. Rruje vetën, shpirti, nënës, rruje vetën, zemra. Dritoni, pse hua nuk ka shumë? Shka vërë? E, mërë njëri, mërë njëri. Shqyqyr që nuk petin se qka nga ka gjithë.
ba? Shpen? Se këm prit këtë prej te. Shon të. Vëmi po. Ishte basë. Këtë se kënë nga shpemë, për kënë nga leka. Lule! Motra e dritunit, nga e njeti dritunin. E nja dritunin. Qëtësohu, huj lirë, qëtësohu, qëtësohu. Unë erda. Mire, Hebo, që ka ndojtëre? Pos, fjore së të këmon e kryta. Pes plumbë e këmë gjitë rëpë dritunit. Mire, e pas Hebo, Rëbëbor. A e shqytjullë mirë se onë gjaldinë. Po, pos, s'ka shansë me përtuaj. Me pes plumbë e këmë shpu. Bili me plumbin e porë në zemrë këmë rukë. Kryesoreja e pas kanë gjitë, rrë? Po, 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 su, kryja e punë. Po, në dytë kemi mua betë, pra. Bos, neve në kam jetë një punë të jetën. Kur, da? Pore. Ska probleme, borë, më parë. Sa mos haro t'i shka. Falë, bos. Ti do t'më duash, pra, pa. Nevojitesh. U kry, unë tash po t'dalë se i kam do punë, e na shime a vetë. I kështë. Lule? Lule, lule, shpresa! Lule, lule! Eja, për shpresa! Lule, që është bëjnë lirë? Lule, kjo është dashura e dritonit. E kjo? Shpresa! Kjo është motra e dritonit. Motra? Shpresa. Motra e dritonit? Zdo. A e din ti ku është dritoni? Jo, nuk e di. Nuk e di, është duk. Po jo qa po bani këto? Unë e di ku është dritoni. Unë e di që ka i kam orë dritoni. Kosh? Gjënkun gjitha njës me vetura edhe me moska. Ku e kanë që dritonin? Nuk e di, ishe kanë u. Unë e njofat bond, është shumë e rëzikshme. Kush është e ju bond? është shumë e rëzikshme. Po, nuk në intereson a është e rëzikshme apo ju. Ne do të gjejmë dritonin, gjalla vdekur, ne do të gjejmë. Unë nuk vejmë pa dritonin gjallë. A shkoj me Lypi, hajde shkoj me puna e ti. Hajde shkoj. Hajde shkoj në tashë. Bekim, shpirat për rastin e dritoni. Po? Deshat tregoj se kemi ranë gjurën të sigurta dhe jetimet janë të shkuar si është më mirë. Besoj se prenda disa ditëve dhe të krimë në rastin. Po të bom një fort? Vetëm deshat tregoj se dritoni me të vërtet është në razi. Dhe rrezikohet në një kompani shumë rrezikshme. A din kush janë ata? Jo. Ne e dim, po për shkak të sigurisë duhet të heshtim. Lule, këto ka punu dritoni. Po hajtë të vesim dhe këllë, a din ku është dritoni. Falë. Qatë person që për e lëpë një unë një? Dritoni na? Po, a këto ka punu. Po këtë fundit nuk të orën pun. Më falë, po kush jeni ju? Kjo është Shpendi. Po unë jam Shpendi, që këtë dritonit. E që Shpend nuk i kur farë informate për ta? Jo, shpres. E lonë gjithë ka këmë kërku, po nuk më ujtë me gjithë. Që shokin më së më ditë se ku është? Dhe keqë. Unë jam Lulja, unë jam motra e dritonit dhe e kërkoj vlamë ti. Aha, ti e motra e dritonit, da? Po, unë jam. Po, a ka këto, na i shef, na i...
Po, drejtorin e kemi atje poshtë e pozirë. Aha. Mëni me shku me vetë. Faleminderit. Shkojna pra. Unë s'ku vi. Unë për shkoj te Ilirje. Sepse a i din shumë shumë informacione. Ame. Lule, edhe ne po vim me ty. Lule, okay. Besa po vim me ty. Shkoni jo, ne pe pres këto arten. Okej. Okay. Aje pra. Shqipe. Tom, tom. Vanessa ishte të demolume. Zdi, nështë ta është i smut. Apo nështë ta dhe ka dek. Si me pasion vendin në nxarjes, kur thoni se ka dek. I poshtë! Dule. E mirë, se vëllat, se ke punë. E mirë. Si po ka gjënë? Dishësh, dishësh. Bekim, po është fëgjë. Që fëgjë, se edhe s'kam shumë kohë, duhet të shkoj. S'kam të zapunë të kryjë. Ne kam një problem shumë të malë. Atë shukën tim të ndjuesh. Atë shukën e punë se rrimë bashkë me Shpendin, Bardhylin. Unë i punë se akonë se delëshim... Ja, ju këmë po, dhe zërë. Pritunit, nuk e ditë karomës. Tre shok i ki, ju këm po. Nuk e di ku në fund të asvet ku gjindet. Shkurt për e bëm këtë fjallë shkurt. Për nim. A je gatsh më mdi mund të shka jo. Mërë burë, shë përvoli shto. Ska problem. Kur të kesh nevoj, therë. Nësë është nevoj janë zjarë më një për ty. Mërë, ku një mërë jo që sojnë? Jo, ku jetë? Qeve dule është. Këshyri drejtoni ma s'ka vërë, po. Drejtoni, da? Së është kërkon, Bardhel. A thu, po ka mujtë me shkuve. A ishtë këtu drejtoni? Jo. Jo. Pse shka vërë? Shpend, te dhe jemi konë shokët mirë. Jemi konë e keme fjallin, se tash mo jo. Bardhel, po shka ki fjallin? Bol mirë edin, Shpend. Ku ishtë të mërkurën, Shpend? Më shëtë të ditë kur gjo? Ku ishtë të mërkurën të pyton e ty dhe me kanishë në restoran? Bardhel, ma s'ke pina i sen, se si të silë mirë, thët me mund. Morë është bëndë. Ky, ky ka bërë tritoni, edhe e ka hu. Kush, i djerë? Ky, edhe ky më kanë gjitë për të pyti. O, zotë. Kur të tritoni, shpend? Së ti ju nukë, a ta që se di ku. Shko ka të zoni po. Po në mëjtë atë e lishtë ka. Shkoj me djerë. Së rego ku është. Ki është ai, që është ai dhe ditë në restorant. Kështaj, po, që ka marrë ordën e dhe shprisa. Ku është? Ku është drejtoni? Mordhull, që aki, sot s'ko ke mirë diska. Mordhull, ku është drejtoni? Mordhull. Mordhull, ku është drejtoni, fal? Ku është drejtoni? Mordhull, qenë, mordhull, pushtër? Ku është? Vërë të shtrega. Ku është drejtoni? Drejtoni është malë. Malë? I vëro. Fabrika të rosa. O, zot. Kush ka pagu me vrojt? Vërë të qenë? Kush? Tregon që tash? Kush? Shpresa është Teleka. Teleka. Edhe shpresa. Teleka. O, zot. Shka bo, mërë. Shka bo, mërë. Bekojnë. Shka bo, mërë. Edhe po piti shka bo. Shka bo. Ki poshtër. Po? Ki idioti. Po, një. Kje kam i shokën të ndretonin. Jo. Po. Zot. Dalo, bekim. Dalo, lovim. Po. Me njerë shka Teleka, mërë. Okej. Sa që ishin vajzat. Hec, bekim. Lule. Unë duhet me njerë, me i, me shkun malë. Edhe ne po vim për dy. Mirë, në rajo. A të rikim.
E mirë. E po është të një mund. Ska të vjetë të gjithë. E do më pjallë. Njësë më mirë. Dekim. Po më tregoni shpejt. Pa do djerë gjokë i këto. Këtu e në orë për të shpresë. Nuk e di. Nuk e dini, që se dini. Ju këtë në gjohë të dini, drektor. E të është këshë nuk e di. Apo më tregoni... Atë murë plungit. Ullu! Ullu, më slevis, lukë në dhe. Dekim e kje seriosisht? Seriosisht? A për dhe mi ti sa njësisht e kam? A për dhe mi ti? O të rëmë poshtë kjo. Poshtë dhe mështi e, ej! A flejmi? Po, begin. Po? Kush? Afrimi, ja. O, pashe zotëve, do të avraz bë atë qendre. Mirë në drejvë. Mirë. Po këthe e me njerë, bëkem. Mirë në drejvë. Tu mi, tu. Lule. Unë du të këthejmë pa tjetër. Thire e bëkimin telefon. Po, si që përsheva ti këtu, u është malë. Për siguri, moja këtë, dhe duhet, nuk vënë vëna. Jam zdekur, lajmëroj policinë vendimin më shpejt. Merja,